Kështu thot profilin tim pas dimna. Ata shkoj mirë sa plak. Shif një herë apo ja fut kot. Hajde në Greqi, mos po. Na ja bo zoti rriskë, hajme. Sa kam vujt në në motër që t'jenë në burg rëptë e motrat. Mos ju hak kosat. E di shpirt jem në në motër që kam vujt që t'jenë në burg. Ma ka bo zoti rrisk në në motër më hangre. Jo si ka maru lek. Po e ka se pe u qi motra të u qi të dek me të rracë mos shani se u qiva motra. A ndo me grun ky? Bof mija. O Blërima, këtë alkari me ne o pidh motra. Qa halli paske, hika qisha ajo të pidh, më tha se keni hall familjar, o pidh motra, ke do në i lek në i sen. Ik o pidh rëpsh. Qa do, dis? Do, ma fute kajna, dhe të vogël mallin mu, morët mallin të voglin vetë. Shko puno, ta ma shko puno. Ti speak, you speak. Kjavës. Qia moda kam tanë ditën pa bukur për moda, ma ka bo zoti risna në moda. Oh, Eduardo se pega, tudo na ele. Ti shrej? Stop it. What? Oh, ja shpiva. A të më ngër kosin e frutave në moda. Shifja çuna, shifja. Që ti ma ha kosin e frutave. No, no. Baby. Sa? No, me has, no me. Ma ha kosin e frutave të më janë neveritë. Kjavës. Kjavës. Evi bukë si që na, po hangë mërë bukë do të kos frutash. Eu comprei um monte de pão pra eles, que eles comem igual. Je si jo, Marius, futi dhe i tren tjetër, vari gari. Pak të në qesë të lekë të kosave të frutave. O vlla, mu s'më dalin njerëz në live më i shifsha, këta që i kam follower. Kjavës. After me, I will come to you. Okay, baby? Okay. Okay, good or no good? After. Me good or no good? Good. You tonight sleep here? Yes? Yes. No tomorrow, Varga. Yes, tomorrow? Si. A, të që kemë dhe njerëz sonte, ma ka po sot i rrisë në në motër. Kush është zverdh, mërë karë? Eu só falo assim. Ma ka po sot i rrisë në në motër, me qi, jo, dy Eu kosë só hangër. falo assim, eu não. Que? How much you? Two kos? Too much you. I ke qi motra. Moço. Dy kosa ka. Yes, u shiva motrat. Se u tren. Viu que louco? Yes, verdh, yes, verdh, na qatë karin. Metendo pau em mim Të ali. shkoj jeta kurva, thot vari lesh. Nossa, I shas ka morë një smunje në në motër. ele tá falando de. Më kishte fut blok që kjo. Dois potinhos de iogurte, sabe que vai comer um Rrim Spanjë që kjo çuna, rrim Madrid. pacote de. Më kishte shkruajt numrin e telefonit, do të kap shumë shpejt thot njërin. Më kishte shkruajt numrin e telefonit që kjo, edhe unë si kam marrë telefon vari kari. Më kishte fut blok, ma pas ka ik bllokun prep. Na ka bo zoti rriskër, ç'a me bë? Ai, eu preciso de jogo de não. Do të lidh. Pa e, kjo qiva moda të rëp gjima. Da më lidh është ti mu në karë. Thuj zoti Majus. Hum? I gjujti i shkreti dy trena në në moda. Rëp. A kanë zemrën e një njerëzit e burë. Gjena thot ja bëje zoti rris thot. Kanë ra flok, pa kara, po. I kam shu nalt do rrotkari. Po pte moda më duket më kanë ra pak grup shtëpia anësore. Qi shqip, pse më vlla? Nossa, tô com uma fome infinita. You know it, oi? Oh, por që kam gjithë gjithë ditën pa hangër bukë today me know it. Know it? Po më kanë ra nga stresi në në moda. Tudo. Ne më kanë ra flok. Ti je mret respekt, e. Na minha casa durou uma semana. Do më të nisë të njëri 200 euro, i bie bythës sot këtë tjetër. Ja, të qif sharp, thot njëri do më të nisë 200 euro, se deri mia. Po nisi më gishtë dhe shi motrën. Sa s'është për TikTokin na bot famshëm, na kinezi na ka bot famshëm. Tash i thaj edhe kinezi. Hmm? No, sa kam marrë. Rëpte mo dhe amoni me sa kam pas ujtë në burg në modër. Ku hasha kos fruta, që mbjellë shaket sektuar t'i hasha unë. Tash ma ka bo zoti rriskë, t'i blin market, sa të ndoj e kari mu. Po në motër. Je shëno është të bëllë, dhe jo më rrot kar, unë jam fibër, o kar. Qa kar, jam fibër, më ka dalë musë të bëllë. Fshara, se si është u mytë. Ja, me ka po flet është dashnorja, mërë burr gruja. Ta hong shëpë edhe që ki bjesh ato streqet, pas këndare të bëllë, ta futa kar i shpaj. Hap gofën, së më hap gofën, të ma ka po zoti rrest, pa hap gofën. Kur vinë të mirat, vinë të mirat për jeri. Rëp, që menimi keni o plak, me pas atë hatin unë, që të qimi kisha bo. A? A e kisha qi e këm vdekshin, rëp, që të hatin, hatiqen. Rëp, ka lek në modar. Ma pas zoti rrest në modar, se e bukur është. Pidhi i thatë është. Ja kisha fut karin deri në gërmaz. Ja kisha lepi bëthën. Ah, Hatiqet. E si i fsharë, kjo se u bëna me kos. Ja kisha lepi bëthën Hatiqe më. E kisha myt në karët. E ik mëse u qiva motot me këta akullore, pjedhropsha. O, që të marrë me bijën. Se ke koncepcion jo? No, sa kam hongër kar. Give me this kos, futosh. Ki ke? Kos, kos. This. Jo, shau, është. S'ke pa në burg se kam pas hongër në 30 kosa për herë. Ma shumë hasha në burg se sa për jash. Jash bëjnë shrejtë një ushqi rëp. Në burg i kishin pa lek. Qa ke, thot? Të fala paq me se na ke qa kajnë, të fala nga luli, të fala nga luli. Ja, qi lulin bell. Na qave kajnë, vari karist. Je, kësi u qiva motrat! Pjedhë ropsha. O, sa kam hongër rëp të motrat. Ah. Që ta ti që kam qef ma në shi herë, po ku dim ka ka fiksimi herë. A si ke fle? Po ka shi dhe i Flori, Flor më Majesi. E i Flor më Majesi, thash Flori oficial, pse mos ma shi dhe? Qa ka Flori, ma i bukur sonë, nuk ka nonë motra. Ëra, tu në shi e kë nonë motra. Si dhunje? A? A e meritoj nonë motra? A e keni parë, pse është në burg, s'ka pasur shumë kos frutash. Thank you, London. O, mori laptopin ke i shiur, do me punu këtu. Si? Oh, Hati. Hati mjek mu ma këndo. Që kem po me kos. Hati mjek ma këndo fake mu, o shoku. Po qa thuti, Hati vdes mos meje në në motor, ma ka pa karin foto. S'ka po. Mos. A mos na ha karin.